Komisioneri Europian për zgjerimin Johannes Hahn nisi këtë të njëjtën vizitën e tij në Shkup, ku u takua me kryeministrin Zoran Zaev. Pas takimit në konferencën e përbashkët për shtyp, Eurokomisioneri shpreu keqardhjen për mos hapjen e negociatave në muajin qershor. As you know, I have spent together with my team. Siç e dini, kam kaluar ditë apo net të gjata këtu në Maqedoni për të arritur qëllimet euroatlantike. Me të vërtetë më vjen keq që të gjithë shtetet nuk kanë vendosur për hapjen e negociatave në qershor, sepse ju me të vërtetë keni kryer detyrat tuaja. Shpresoj me të vërtetë që kjo punë të mbarojë në tetor. Jeni afër që të bëni hapin e madh në tetor. Kam ardhur në Shkup për të diskutuar posaçërisht për sundimin e së drejtës. Të gjitha forcat politike duhet të kenë për qëllim hapin e madh që duhet të marrë vendi në tetor. Edhe shefi i qeverisë Zaev nga ana e tij theksoi që në muajin tetor, Bashkimi Evropian ta mbaj premtimin e dhënë për hapjen e negociatave. Por kushtimi dhe puna kanë dhënë rezultate në Ballkanin Perëndimor. Ne jemi shumë afër me Bashkimin Evropian. Në tetor presim që Bashkimi Evropian të mbajë fjalën dhe Maqedonia e Veriut të fillojë të hapë negociata dhe të shqyrtojë kapitujt për antarësim. Më pas në takimin me kreun e opozitës Mickovski, ky i fundit ka shprehur shqetësimet për mosmarrjen e datës për çelje të negociatave, si pasojë skandaleve dhe korrupsionit të lartë që po shfaqet për çdo ditë më tepër në nivelet më të larta qeveritare. Pas takimeve në Shkup, Han do të shkojë në Beograd, ku do të takohet me presidentin serb Aleksandar Vučić. Dialogu midis Beogradit dhe Prishtinës pritet të jetë kryefjala e vizitës së tij.